Aksioni i pritshëm i qeverisë për më 1 shtator kundër evazionit fiskal dhe mosdhënjes së faturave në Durrës nuk ka filluar ende. Duket se është shtyrë për disa ditë. Ndërkohë në zyrat e QKR-ve të këtij qyteti ka pasur një fluks të madh regjistrimesh të bizneseve të vogla. Sipas kreut të dhomës së tregtisë për Durrësin Andrea Xhavara, ky fluks tregon se një pjesë e biznesit ka qenë i paregjistruar. Ndërkohë thekson se taksat duhet të jenë të drejtë të përballueshme nga bizneset dhe këtë duhet ta ketë parasysh pushteti vendor kur të miratojë paketën fiskale. Formalizimi i biznesit është një punë e përditshme e qeverisë dhe fakti që ka dyndje këto ditë tregon se një pjesë e biznesit akoma nuk është regjistruar në QKR, pra dhe në zyrën e taksave. Mendimi jonë si dhëmë e tregtis është që biznesit duhet të regjistrohet, duhet vetë në kushtet të barabarta me gjithë të tjerë çdo biznes, pra jo dikush të paguaj detyrime dhe taksën dhe tjetër mos paguaj. Natyrisht taksat dhe tarifat duhet të jenë të arsyeshme, të drejta dhe të përballueshme nga çdo biznes dhe këtë do ta ketë parasysh dhe pushteti vendor kur të bën paketën fiskale. Sipas Xhavarës, shifrat e bizneseve që zhvillojnë aktivitet ekonomik në Durrës janë kontradiktore mes disa institucioneve. Nëse për Durrësin ka statistikat e QKR-s që tregojnë se janë 17.000 biznese, dhoma tregtis flet për 12.000, ndërsa ISTN-ja thot për 9.000. Po ashtu duhet një bashkëpunim më i mirë i gjithë sistemeve të shtetit tonë, QKR, zyrat e taksave, bashki, dhoma tregtisë, sepse një pyetje e thjeshtë na ka lindur këtë ditë është sa biznese operojnë në qarkun e Durrës, që është territori i kompetencës dhomës tregtisë. Sipas QKR-s 17.000, sipas dhomës 12.000, sipas instantit 9.000. Janë gjithë, sipas bashkisë nuk e dim sa, po më pak, dhe sipas zyrës taksave nuk e dim sa. Duhet të gjithë këto sisteme që kanë lidhje me veprimtarinë e biznesit, kishin një jetën shifër për bizneset për numrin e bizneseve operuese në qarkun e Durrës. Kjo tregon që këto sisteme duhet të bashkëpunojnë më mirë me njëri tjetrin.